histori dashurie si në përralla vjen në të pjesë të fundit. Ne do të kemi Blerta Rex Velaj, vajza e cila me sa duket kishte fatin të destinuar që të dashurohej me shikim të parë. Por do na e tregoj ajo vet historinë. Unë e përshëndes fillimisht para se ndjekim një material për të. Blerta, mirë se vjen, është kënaqësi. Faleminderit për gjëna, përshëndetje, edhe faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Do ndjekim fillimisht një material për ty, më pas ndalemi në bisedë për të na treguar gjitha detajet e kësaj historie, siç e thash, si në përralla. Okay. Një histori dashurie si në përralla. Në momentin kur ata menduan se gjithçka po shkonte gabim në jetën e secilit, po atë natë njohën njëri tjetrin. Një dashuri me shikim të parë. Ishte ai takim që i solli të dy nga jashtë, një nga Amerika dhe një nga Anglia. Por pa e ditur se rrugët e tyre do të bëheshin bashk krejt papritur, në vendin e tyre, në Shqipëri. Blerta është një vajzë e cila shpesh ndan në platformat e saj sociale jetën e saj. Detajet nga përditshmëria, si edhe historinë e bukur të shpirtit të saj binjak, siç e quan ajo. Ata janë larguar që fëmijë nga Shqipëria. Por që kur gjetën njëri tjetrin, pavarësisht largësisë, nuk u ndan më kurrë. Blerta është një dizajnere e talentuar dhe që ndis motive që përfaqësojnë Shqipërinë. Me shumë krenari ajo tregon se nga vjen dhe sa e lumtur është që edhe partneri dhe babai i fëmisë së saj është po nga Shqipëria. Sot në Vizioni Pasdites, Blerta do të ndajë historinë e saj të dashurisë dhe lidhjen e fortë me vendlindjen e saj, Shqipërinë. Po nis bisedën me Blerdën për na treguar pak historinë e saj personale. Fillimisht sepse ajo ka jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa vjeç e Blerta e larguar nga Shqipëria? Nga Shqipëria jam larguar më kanë 4 vjeçë. Kam lindur në Shkodër në 98 dhe në 2002-shin kena ikë prej Shqipërisë dhe kena shkuar në Kanada. Me familje, me nonën, me babën edhe me vllajt. Je rritur andej, po themi, kthehesh shpesh në Shqipëri, sa të afërt e kishe raportin me vendin tënd? Po, çdo verë shkojm në Shqipëri, se kam shumë familje në Shqipëri, kam tan agjat edhe gjyshat aty, edhe shkojm shpesh. Duke u rritur e mendoje që partneri ju duhet ishte shqiptar, apo nuk e kishe problem, si do që të vinte jeta? Preferenca jeme, ka kënë gjithmonë me pas partnerin shqiptar, se... Do të kemi të njëjta tradita dhe vlera, po edhe do të përshtatet me më mirë me familjen teme, po a din kur rritesh në vendin e huajt, dihet se nuk është garantuar që a din ka menoll. Po për mua ishte e rëndësishme, ma shumë që të plesojmë një një tjetërin, dhe kur jam njës me visin, i kishte edhe në tëna që kërkosha dhe edhe ishte shqiptar, normal që ishte një plus e madhe për mu. Pa tjetër, ka qenë dashuri me shikim të parë, ndalemi pak të historia dhe e tregojmë për publikun, unë se di sa besoje ti më erët të dashuria me shikim të parë, po pasi të ndodhi e sigur që tani edhe ja thua të gjithve, po si ka qenë ai momenti, ajo shkëndija, kur e ke parë për herë të parë? Po, në fakt e kjeshtë, s'kam besu edhe në dashnit të shikim të parë, po kur e kam pa visin, e kam vetu atëherë. Po historia jo në është të qërash adin në shumë e bukurës, në visi pa pritër, dhe si ishtë adin kam bërë si plan në minutë fundit me i shoqe me shku në Shqipëni. Aja nuk është shqiptare dhe kishte shumë qef me bërë një si tur në Europë, dhe kina vendosë me shku në Shqipëni, edhe atëherë me shku në Greqi. Ishte veç i natë që kina shku në Saron dhe këtë natë ishte dhe ditinja e visit edhe jina taku të një bar dhe kina vazhdua tjerë kështu me fun me tekste. Në atë moment me ta thonë drejte nuk kina kujtu që kina me vazhdu me fun sa ishte në Anglia dhe unë ishte në Kanada, po vazhdu me ashtu me tekste dhe atërë fillaj mu bë kështu ma serioze. Jeni takuar në sezonin e verës në një lokal, pra. Po, po. Qëpar të pëlqeu më shumë të ekvizdi? Ishte shumë i bukur, njaja ishte. Momentin e parë, kërë kam pojë, kam thonë shumë qësë, wa, thu,
është shqiptar edhe kë. Po ishte shumë djalë i mirë, shumë i respektueshëm, edhe më pëlqej se ishte edhe i shkolluar, edhe ishte diçka shumë e rëndësishme për mua. I shkumbyet numrat që atë natë Blerta si qea i momenti kur u takuat edhe bët ato bisedat e para. Po, si fillim ishte më shumë adinsi shoqëni, veç kena majtë bosh, se unë ishe vetëm me atë shoqen, edhe ishte me këshën të ti, dhe adin vetëm kështu me bo qejtë, edhe atëherë po ma dha numërin, edhe kur marri nota, shku me nënë të hotelion edhe shoqja, edhe njaq, nuk s'kam kujtu adin që... Që do vazhdojnë të. Po, dhe në i sërmen qaj seks, edhe atëherë nuk janë nalë edhe në tekst, atë kina vazhdu me folë, dherë sa atëherë po ardhë në Kanada dhe unë kam shku në Angli me u taku me familjen e ti edhe me u taku me familjen të eme edhe ishtu. Ka i qënë fati i lidur të kënjeri tjetri, pavarësisht distancës ti në Kanada, i në Angli. E kishe Blert në fillim këtë frikën e largësi se kjo mardënje nuk do ecte, këto pasigurit që normalisht mund t'i kesh ti si vajzë, por mund t'i ketë patur edhe visi nga nga tjetër, duke qënë se nuk ishit afur, qofte dhe për ta njohur më mirë njëri tjetrin? Po, kishim të adin free, e kishim e të free, po adin... Kina folë ta në ditën, kina bo FaceTime dhe nuk ishte atë shumë problem se e kina ditë dhe kina kuptu që ka më ardhë ditë që që do bëheshit bashkë. Po, ose visi pa me Leviz dhe kina vazhdu dhe nana dhe baba e kanë taku visin në vetëri dhe kanë da shumë dhe e kanë bërë. Kanë qënë dakord. Visin nga cilin qyteti Shqipërisë është, ti e Shkodrane, po ai? Po, është borë e letë. Aha, kështu që jeni paka shumë e njëta tra dita. Po, po. Kuptoheshit mirë. A i kishte vite që jetonte në Angli? Po, a i ka shku në Angli kërë ka kënë 2 vjeqë dhe tesh është 27 vjeqë, të me thonë ka kënë për 25 vjeqë ka kënë në Angli. Kështu që e keni historin paka shumë njësoj, të dytë larguar jashtë Shqipërisë dhe e gjetët njëri tjetëri në Shqipërisë, shumë interesante në fakt, si në këto historit e librave të përralave është historia juaj. Është zhvilluar që dhe gjë Blerta brenda 3 viteve, ju keni bërë edhe fëmi bashkë, apo jo? Po, kam tash 3 muaj që kam linë, edhe u bo tash i veqin në feju dhe... që isha shtë të zonë, edhe po, të shtë të mujë që kjera va djallin. Ta keni me jetë gjatë. E kishe menduar, e kishe planifikuar djallin, donit që të vinte në këto moment? Apo ishte dhurat nga zoti? Jo, me të thonë drejten se unë jam të shë në gjime studime, edhe kam edhe e vetës o, dhe e sa të maraj, edhe nuk ishte adin si plan me bafmi të shë, po, adhe... Ti e në Angli, e në një vënd tjetër që është vendiri për ty, sepse ishe mësuar në Amerikë. Dhe nga nga tjetër, je bërë edhe në një fëmijë, kështu që mund të themi jetë ajo dhe ka ndryshuar në çdo forma, po jo. Si ka qënë kjo ndryshim që ka ardhur kaq shpejt për ty? Si e ke përballuar? Si e ndjerë? Po, për 3 vite, më ka ndryshu jetë shumë, ma dhe kërë me majtesh, godin nuk më bestohet. Po, jam shumë e lumë tërë, sidomas që të shë kam edhe djallin. Ja, jam shumë e lumë tërë që ka nëllë këtë shpejt edhe që kam ardhë në Angli edhe... Që jeta po shkon ashtu si që kishe menduar ti edhe mbi gjitha që je e lumë tërë, pavarësisht se ku ndodhesh, me gjitha të prindrit e tu janë në Amerika, po jo? Po, janë në Kanada, pra. A e ndjenë mungesën e tyre? Po, shumë... Kër kam ardhë në Angli, se kam një atë shumë, se kam kanë me visin, adin ishte diqa e reja dhe e kisha si me qejtë, po teshtë të mas që e kam djallin e një pak mas shumë. E kuptonë edhe më shumë i dene prindërimit, besoj edhe është me ndjeshme edhe ndjesia e malit që të merë për prindërit. Ja, po. Ata vinë shpesh në Angli?
Nana dhe baba vinë noshta e herë në 6 muaj, mm-hmm. po nana ka ardhë para 3 muaj ka kënë të për 5 javë se ishte të minimum me djalin. Po vinë prejnë të dhe unë shkaj dhe me thonë në Kanada edhe ri për e muaj dhe muaj. So. Mm-hmm. Mirë, kështu që nuk e keni këtë pengesën e largësisë edhe për takuar prindrit. Në fillimet tuaja e kishe menduar që mund të ishte ai që duhet vinte në Amerikë, cilat ishin këto diskutime që bënin me njëri tjetrin? Po, faktikisht nuk e kena diskutu shumë se e kisha si plan, edhin me shku, me studiu aty, se viti ishte të polua dhe kisha unë pak ma lejt, edhin me levizë. Po tash kur të marrej unë shkollën, kena prepa din me bod të beseda, ku me shku, me shku prep në Amerika, me shku në Kanada, kështë e desh. Kështu që e mendoni që mund të shkoni dhe në Kanada, nuk e përjashtoni si mundësi? Po. Mm-hmm. Ty si të duket Anglia, Blerta? Të pëlqen nisur nga fakti që e mësuar në Amerikë, sa ndryshe është Anglia nga Kanadaja? Po, Anglia shumë ndryshe, se unë jam su adin me kulturën e Kanada, se dhe këtu në Europa është pak kulturë tjetër. Po prep, Anglia është si me kenë Amerike vogëllë, po në Europë. Mm-hmm. Kështu që nuk e ndjen shumë atë ndryshimin edhe në mënyrën se si janë gjërat në Angli. Ti, për çfarë po studion aktualisht? Marketing, business marketing. Mm-hmm. Ka lidhje me punën e visit? Apo në këtë drejtim nuk jeni njësoj? Jo, nuk jena njësoj. Visi është engineer. Mm-hmm. Dhe I ka që dhe i pëlqen kështë numra, matematika dhe unë jam ma shumë me art dhe social media kështë gjana. Qëfar me ndonë që e ka bërë marrëdhënien tuaj që të eci me hapa kaq të sigurt për të krijuar dhe familjen, pavarësisht se fillimisht distanca ka qenë ndoshta një problem, deri në momentin që arritë të njihnit njëri tjetrin, qëfar me ndonë se ishte pika e fort e dashurisë suaj? Visi është i person që është si unë, edhe është shqiptar, edhe kja më duke ka kënë aja ma të rëndësishme për mua dhe ma të rëndësishme për visin, që kena një kuptim tjetër, se i kena traditat e saj dhe kulturën e saj dhe gjuhen, e kena mundësia dhe me shku në Shqipni, bashkë, me najtë edhe me familjen e visin, të se familjen të amel dhe kërë kërën, nuk e kam, s'kam kujtu kërë që ka me kënë kaqë rëndësishme, me kënë me shqiptar, po... Mm-hmm. Ta një ndjenë edhe më shumë se sa e rëndësishme është që të kesh të njëjta tradita edhe të kuptohesh. Po. Visi e ka familjen në Angli? Po, e ka tonë like, familjarisht në Angli. Mm-hmm. Ju keni bërë dasëm, Blerta? Jo, alo, jo të pritë sotë marrë shkollën atëherë, më është një vitë. Edhe mund bëni një celebrim, mund bëni një ceremoni më pas. E keni menduar? Po, kena bërë fejesën. Verën që ka kaluar, kena bëj fejes në Kanada, po për dasmen, po jena të frikë. Ende jo, fejesa është bërë si pas traditave shqiptare? Ashtë bo, po e kena bo, e kam bo të shpia, se nuk ka kënë shumë e mollë, e kam bo të shpia. Mund tjetë edhe një shkëmbi munazash, por e kam fjallin që është si pas traditave që kemi në shqiptarët, që prindrit e visit, agojnë prindrit e tu, dhe kjo është shumë e rëndësishme për në shqiptarët. Pjeta jo kafja e parë, kështu që ju keni zbatuar këto tradita. Po, edhe po. Një është edhe fejisën e kena bo paka shumë me tradita shqiptare, me muzikë, 100% ka kënë muzikë shqiptare, ushqime shqiptare, tal. Në fakt, mua më kryoni den që edhe ti vetë Blerta, po ndoshta edhe visi pra që kosa ti thua që është njësoj si ty, e doni këtë traditën shqiptare, ndoshta edhe dasma do jetë e tila, po jo, e keni menduar se si mund tjetë dasma, do jesh me vustanin e bardë si që kemi ne shqiptarët? Po, kena diskutu për dasmen edhe dune me i pas dhe ta dita, po unë që jam rritë në Kanada dhe visi që është rritë në Angli, dune me i ba dhe da ta dita tjera që nuk ba... Po, dhe jetë e ndërthurur, duhet të thënë, edhe me këto modernet, jo vetëm tradicionalen.
Po. Me të drejtë. Mirë, unë uroj që të keni gjithmonë jetë të lumtur Blerta së bashku dhe të falenderoj shumë që ndave historinë me ne. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Falenderoj edhe një herë. Ne kemi ardhur këtu në fund të programit. Uroj që edhe ju të keni një fundjavë sa më të bukur. Ne bashkë ritakohemi sigurisht të hënën në 17:50. Qëndroni në ekranin e Vision Plus.